Kryetari i bashkisë së Durrësit Vangjush Danko ka pritur sot në një takim ekipin e Teutës në basketbol për meshkuj, i cili ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm këtë sezon, ku për herë të parë në historinë e basketbollit shqiptar, një ekip nga Shqipëria arrin në finale të Ligës Ballkanike. Po kështu Teuta ka fituar edhe Kupën e Shqipërisë si dhe Superkupën, ndërsa është pretendente për të fituar titullin kampion kombëtar teksa ka siguruar finalen. Në këtë takim ka qenë i gjithë ekipi i Teutës, i përbër nga Wilson, Gorea, Shestani, Hamati, Hoxha, Lasku, Hysenagoli, Mirdita, Brown, Vilotijevic, Sabahi, Shehi, Lala, trajneri Gjelal Kalaja, presidenti ekipit Arçile Gorea dhe shefi i klubit Shumë Sportësh Kreshnik Leka. Kryebashkiaku Danko ka falendëruar ekipin e Teutës për sukseset e arritura, ndërkohë që ka deklaruar se mbështetja e madhe që ka dhënë deri tani Bashkia e Durrësit do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Do t'ju mbështesim edhe vitin e ardhshëm, por edhe tashmë në finalet e ligës. E shpresojmë që dalim me sukses, të arrijmë atë ëndrrën e madhe që ta ndjejmë Durrësin kampion. Ne nuk kemi buxhete të mëdha, bashkia është me shumë probleme, hallet e qytetarëve janë të shumta, disa nga programet infrastrukturës, të arsimit, ndihmës ekonomike, gjithë projektet sociale janë pjesë e punës tonë, por ne do mundohemi të nxjerrim një zë nga buxheti për të shpërblyer. Realisht jemi shumë kënaqur. Pallati i sportit po ndjen entuziazëm, ka njerëz në qytet që flasin për basketbollin, kështu që kjo është një arritje edhe fal jush. Pra, përveç mbështetjeve që kemi ne, po durt e juaja e zemra juaj ka bërë që kemi këtë sukses. Presidenti i ekipit Arçile Gorea në emër të ekipit falenderoi kryebashkiakun Danko dhe Bashkinë e Durrësit për mbështetjen që i ka dhënë ekipit dhe në saj të kësaj mbështetjeje dhe punës e lojës me shpirt të basketbollistëve të talentuar janë arritur suksese kaq të mëdha. Gorea deklaroi se lojtarët e Teutës në saj të shpirtit që vunë në fushën e lojës arritën të mundin në Ligën Ballkanike, ekipe tepër të forta dhe me traditë në basketbollin ballkanik. Ju falenderojmë për mbështetjen që na keni dhënë, Këshilli Bashkiak, ju si kryetar bashkie, administrata bashkisë, veçanërisht shefi i klubit zoti Leka, që ka qenë gjithmonë pranë nesh, ka qenë pjesë e ekipit. Por mbi të gjitha jam për të përshëndetur këta lojtarë që përfaqësimin e Ballkan Ligës e kanë bërë me heroizëm. Besoj që këto kanë kriju modelin edhe për brezat e ri, në shikojmë që edhe Akademia Teuta pa esën shumë mirë, dhe i tani janë mbi 250 veta që stërvitën të ri e të reja dhe po rritet me shpejtësi numri tyre. Pra po masivizohet basketbolli. Unë i falenderoj për të gjithë përpjekjet dhe sakrificat, por i ftoj në betejë të ardhshme për të arritur objektivin final të qenërit kampion. Shefi i klubit Shumë Sportësh Teuta, Kreshnik Leka, deklaroi se tashmë ky sukses i basketbollit dursak ka mbushur plot shkallët e pallatit të sportit Ramazan Jala dhe se në saj të mbështetjes së bashkisë, ku sot mbështetja financiare për basketbollin është më e madhja se çdo vit tjetër dhe sukseseve të arritura nga ekipi i Teutës, basketbolli dursak po përjeton ditët e tij më të mira në histori. Kemi bërë historinë Ballkan Ligë. Për herë të parë një klub shqiptar në finalet Ballkan Ligës. Edhe në Kaçës ka dalë një klub shqiptar. Kemi marrë dy rresht Superkupën, Kupën e Shqipërisë dhe Superkupën. Dy vitet e fundit, dy vitet e vetme. Ju falenderojmë jashtë mase, sepse mbas 30 vjetësh shohim që është mbush palli i sportit. Teuta i ka dhënë Durrësit deri tani dy trofe kombëtare, si dhe medaljet e argjenda në Ligën Ballkanike, ndërkohë që është në finale ku do të përballet për të fituar titullin kampion kombëtar.